Muzik country, fest dhe argëtim dhe një spektakel mahnitës sollën fëmijët e qendrës kulturore të fëmijëve në Lezhë. Një festë e mirë organizuar në detaje, mblodhi për rreth qytetarë dhe ardhashës të shumtë, të cilët shijuan interpretimet e talenteve të vegjël. Më së shumti këtë mbrëmje e shijuan pikërisht fëmijët dhe prindërit, të cilët shprehen se aktivitetet të këtij lloji duhet të jenë më të shpeshta në Lezhë. Aktiviteti është shumë interesant. Tërheqës, adapt për stinën, për kohën dhe aq më tepër për situatën në cilën jemi ndodhur prej kohësh. Vëmja sot më duket shumë e bukur. Ja kam kaluar vërtet shumë bukur dhe më ka pëlqyer shumë. Unë mendoj që qendra kulturore e fëmijëve, QKF-ja, duhet të ketë që edhe fëmijët të nxjerrin në pa talentet e tyre. Aktiviteti është shumë i bukur. Unë do të ftoj Olsin. Të gjithë besoj të jenë kënaqur. Hajde, hajde, hajde këtu. Edhe Po, jam më të rrë shumë, hajde, se përja të qëka ndryshe. Dhe shikëto janë disa mishë të mirë. Dhe është mirë të dërgoj së të radita të qytet. Përgjithësia e qendrës kulturore të fëmijëve e Vazefi, njëkohësisht edhe organizatorja kryesore këtij aktiviteti, shprehet shpres plot se aktivitetet të këtij lloji, përveç se promovojnë jetën kulturore të qytetit, janë edhe promotori më i miri talenteve që premtojnë shumë. Kjo ide në fakt lindi mbas një aktiviteti që ne kemi zhvilluar, një konkurs me instrumentistat, dhe menduam që bashkë me ta të sjellim diçka ndryshe. Pra ishte një diçka që menduam bashkë me fëmijët, të sjellim një fest, Lezhë Country Fest, një rrymë tjetër, diçka të re, diçka që do t'i gëzonte edhe vetë ata dhe të shijonin punën e tyre dhe talentin. Duke parë këtë impakt pozitiv pjesëmarrjen, dëshirën e fëmijëve, në fakt spontanisht, mendoj që do ishte diçka shumë e mirë që dhe vite tjera, por do shta të herë pas herë neve të bojmë festa në tjera. Drejtori i arsimit në Lezhë Bardhok Pulaj tha se ky aktivitet erdhi ndryshe dhe interesant. Gjë më bukur që ndodh në ditë të verës ku fëmijët janë prezent, i kemi ndjekur edhe në Lezhë dhe në Shëngjin, kanë dhënë shumë gjallëri qytetit. Kjo është një tregues që arti dhe kultura në Lezhë po vlerësohen. Po krijohet një grup talentesh të ri të shkollës Beslidhja në fushën e veglave muzikore por edhe të këngës. Është një shpresë për rritjen e një brezi artistësh që do të krenohet Lezhë me ta. Fëmijët e qendrës kulturore muajt e fundit janë bërë pjesë e njësër aktivitetesh, duke i dhënë një tjetër dimension jetës artistike e kulturore të qytetit.